Thonë, ajo konë momenti që unë e kum taku për herë të fundit Hashimin para se me fillu lufta. Edhe Kadrin, shpiteme. Edhe kjo është ndoshta e re për opinionin publik, po Alia Gjosa, Kazmen Mehmeti dhe Shkëlzen Haradinaj, mas vrasjes Leonit, e kanë nxjerrë prej Kosove Hashimin, Kadrin dhe shok tjerë. Prej shtëpisë teme, me dhe unë kum shku në Prokullok, në Prokullok jam taku me ta, i kum qitë dej mi pazar të Deçanit i thëshin, edhe pe aty, me ditë dhe me natë, aty ka pas edhe djem tjerë që jënë konë, por nëse s'gaboj, dhe me thonë, ajo konë momenti që unë e kum taku për herë të fundit Hashimin para se me fillu lufta. Edhe Kadrin, shpiteme. Kanë qenë vitet? Ky duhet jetë, do me thonë, 97 se është vrasja Leonit, veç kish ndodhë. Ndodhë. Me thonë, është mes 97-ës dhe 98-ës. E di që ju konë ftoft. Ramushi, rastësisht ke... Ka fillu Ramushi me ardhë, por Ramushi ka ardhë me grupe tjera. Okay. Ramushi ka ardhë në Kosovë me Qerim Kelmendin, me Ilir Konushevcin, me Adrian Krasniqin, me shumë emra tjerë që prapë për ju hinë hak, apo dhe se nuk duhet me folë me emra.